Në lagjen historike të Gjuhadolit në Shkoder, ndollet një prej banesave karakteristike, në të cilën banon familja nuku, ndërsa kalon aty pranë, Në dritare në shtëpis bje në sy, kë bet lehem që simbolizon vend lindje Jezu Krishtit, të cilin e ka punuar me dorë, e zonja shtëpis meri nuku. Njërëse jo gjithë me. Njërëse e në ambjente të shtëpisë të mbushur me relike që lidhen me qytetërimi e Shkodrës, ky nuk është i vetëmi Betlehem. Unë jam rritë në një familje Shkodrane, ku qyshë fmi, prind, jo vetëm prind e mi, po tanë rrugica, tanë gjua dhe tanë sa me mënyrat e tyne të thjeshta, kanë ba një beklem në shpi. Jo në këta për masa, ma vogla, ma të thjesht në ështëta, por shumë të bukur. Ka ka një farë garet, kush po banë beklemin ma të bukur. Të shpia e baba kena pas tradit dhe kena ba beklemin shumë të bukur, sa vishin me pa fmija ma halës, kush rrit do në me shku me pa beklemin të tish baba se e banë shumë të bukur. Qysha të masanej baba në aktivizote, jëpse e ba vetë, sigurisht punë të rana që e bate një tavolin shumë të madhe edhe matë malë se kam unë këto, në aktivizote me mlel barin, me mlel gurin, me mlel letra, me mlel edhe me i ba në nërën shumë thjeshtë se atëherës kanë kënë edhe këta materiale. Meri të regonë se për të realizuar këtë ponim, jësh dashur 2 muaj, që në moshën 19 vjeqare dhe sot kur është në të 7 vjetat, Betlehemi është i pranishëm në këta ambient familjarë, punuar mjeshtërështë nga vetë vëdura saj. Për të parën herë kam këtë 19 vjeqe, me shumë gjanat thjeshta, por shumë i bukur. Atëherë kam vazhdu edhe ma përtej, dy mui ditë kam ba me ba, sepse nuk ashtë se bahen fil, vanën muter, vanën me mlel material, vanën e para është mendimi, domethënë kam bë skica si po i vendosi, si po me, me, nuk ka shkret kollaj. Ndryshe është me blej gati dhe me prun shtëpi një kuti. Skeleti është dhrasët, veshja është letra, vinovil, gur, guraleca, kam bler guraleca ku kam pati u ndërtu një shtëpi, kam shku me kov, me lopat, me me mistri, i kam marr leja, mundem një kov të vogël se më shërbeshi. Barin e mbledhin në rruga, në muret vjetra. Betlehemi i gjallë për herë të parë është ndërtuar nga Shën Francesku dhe që nga jo kohë në shumë vendet të botës, kryohen të tila me rastin e kryshlindjes. Betlehemi apo fusha e barinve është vendi ku Jezu Krishti lindin bi 2000 vite me parë.